Jo, asnjë takim edhe qëndrimin kemi një njëjtë. Jo. Arsyeja është mosmarrëveshje edhe mosmirëkuptim edhe me, domethënë, me partia cili ka fitu në zgjedhje, edhe, domethënë, tretmanin cili kemi pas, edhe para zgjedhje edhe pas zgjedhje, edhe na, domethënë, si parti gjithmonë kam përsëri se na, domethënë, nuk e votojmë. Po, na kemi taku me zotëri Ramush Haradinaj, por alo nuk kemi vendos me bashkangjit në grupi parlamentar. Domethënë, as unë, as... Fal? Ju, ofert nuk kemi, veç me bashkangjit në grup, por nuk kemi vendos alo. Unë nuk mund me fol për vetëm Berisha, por për veti po, nuk kam vendos. Jo. Një vajje nëse sa Bubaja nuk e propozon zonja Haxhiu për një kandidat tjetër, mund mos ja pas deputet i Kuvendit. Po unë jam shumë sigurt se duhet me ecë ma tutje, dhe duhet me gjetë një kompromis, dhe qysh vendos, domethënë, shumica mbrenda kuvendit edhe na kena me vendos qashtu. Faleminderit. Shumicë nuk ka nga asnjëra palë, nuk ka as nga opozita, as nga... Nëse ata bojnë marrëveshje, shumica ka me ndodhë. Domethënë, jam shumë sigurt. Edhe shumë sigurt se jam se duhet me bo. Kjo me votën e ju, do të thonë ju votoni për një kandidat tjetër? Po, besoj po. Unë kam e marrë pjesë, domethënë, është kryesor se s'jam për, domethënë, nuk jemi për. Nëse si për, nëse si kundër. Po kundër jam. Kundër. Po e shpreh mendimin me votë. Po sot kam e votu. Kundër, a? Po. Faleminderit.